Thank you.
ju urojmë mirë se ardhjen. Dhe ju falenderoj që ju përgjigjët thirrjes së organizimit të Zotit Kujtim Caka, iniciatori i këtij takimi, dhe ju lumshin këmbë që keni ardhur. Jemi shumë të gëzuar, të lumtur, të mrekulluar nga ky takim, sepse kishim shokë që kishim vite pa i parë e pa i takuar. Jemi mbledhur në një repart ku kemi derë djersën, gjithë me radhë, kemi dhënë një pjesë e juja, komplet rinin e kanë lënë këtu, dhe të komi sot të kënaqur, të lumtur, se të patën ekzistojmë, jemi gjallë, dhe si pas mundësive jetojmë me njëri tjetrin. Iniciatori këti takimi u bë Kujtimi, sepse Kujtimi kështë kohë që ishte refugjat në Itali, dhe me zi priti rastin që të mlidhet me shokët. E mbështetëm ne, falenderoj shumë, jashtë zakonisht, shokë që kanë arë nga larë, sidomos Zamirin, ja hëtë deshën që kanë nga Saranda, shokë të Vlorës, dhe pasin gjithë shokë të tjerë, i falenderojmë nga zemra, sepse në doli takimi, ashtu më mjësit që parashikuan. Tani që më zjadhemi shumë si ato analistët, unë të dhe ja fjallën Kujtimit, që përshëndesë, sepse kjo bëse pëpqiu, dhe pasin më sësaj kemi programin e... Unë deshët sjaroj vetëm një diçka që iniciator, apo ideator të këti takimi, ka qënë Skënder Bërshani edhe Sad Mustafaj, që kanë hedhur idejën e parë për këtë takim. Unë e mbështeta, se mu drejtuan mua, edhe unë kam bërë thjesht punën e komunikimit, sepse ma lanë mua për të tyrë për të bërë komunikimin në mjetë Facebookut, dhe rrëft taj Facebook që nga lidhë pak me njëri tjetërin, por ideja ka qënë e këtyre të dyve. Edhe merita e të gjithve është që janë prezent këtur në sot në këtë takim. E tha Dulla, asun nuk e prisja për shumë që të ishim kaj shumë, por që të regon që shëqëria edhe misia e jonë me njëri tjetërin ka qënë edhe mbetet, edhe kjo letë mbetet edhe në brezat, edhe në basnesh. Se komandë Berti kështë thënë një, për të ardhë, po vikët herë se nuk i dijet se do vi. Ka për të ardhë edhe dy dekada tjera, edhe dy, se ne për e japë si propozim këtu, që kemi një mendim edhe me Dullën, edhe me Milin, edhe me komandë Bertin, edhe me komandë Lutfiun, që të bëjmë edhe 50 vjetorin e krijimit bazës, po edhe të regjimentit, se janë të dy në të njëjtin vit. Dëshira e jonë individuale, se sa mund të mbështetet për të bërë këtë 50 vjetor një çik edhe më të organizuar, edhe një çik më, jo spektakolare, po diçka që t'ia vlej, për të mbajtur një çik edhe më shumë këtë lidhje dhe marrëdhënie që kemi me njëri tjetrin. Me shumë prej jush unë kam lidhje me telefon ose dëgjoj, edhe kjo na mban gjallë, si më thonë, edhe për të rejat apo të vjetrat me njëri tjetrin. Edhe kjo kënaqësi, domthonjë që u shpreh, sidomos me ditën e sotme, por edhe në të kaluarën që shokët janë mbledhur në shinjin edhe me raste të tjera, tregon që shinjini ka bazë të mirë, domthonjë shoqërore, edhe bazë të mirë me gjithmonë harmonie shoqërore. Edhe një gjë që desha të kujtoj unë sot, që është në respektin ton, edhe në detyrën ton, që të kujtojmë shokët që na mungojnë. Ata vërtet na mungojnë tani fizikisht, si më thënë, por ndoshta nga dje lart, na shikojnë që jemi këtu neve. Pa shumë... Edhe unë do t'i lexoj sepse ne që nga të parët, unë nuk jam nga të parët këtu, se nga të parët këtu unë kam gjetur me gjithmonë profesorët tanë të parë, që kanë qënë komandë Lutfiu dhe komandë Berti. Unë i kam gjetur, unë jam, si më thënë, brezi tretë, sepse ishin, si brezi dytë ishte Skënder Dulla e Bilal Koçi e Hasan Enuzi e shumë të tjerë për shumë që i kam gjetur. Edhe nga shokët që na mungojnë, u pa japë në liste, me mund nuk mund t'i mbajmë do të gjithë. Edhe kanë qënë, Met Karashabani, ka qënë dikur komisar i skuadriljes. Ndoshta shumë nuk e njohin, pak mund t'a njohin. E Sat Tafili, ka qënë krymotorist, ka qënë Flamur Ganaj, Bardyl Sheu, Arber Shalari, Krisaj Qito, Hasan Jonuzi, Aleko Dede, Shefjet Gjeqi, Selim Alebeu, Slobodan Velo, Gjevdet Hyseni, Agim Malaj, Lesh Kiku,
dhe me Allaj Trebicka. Në kujtim të këtyre shokëve, propozoj në disa sekonda. I përjetëshëm qoftë kujtimi tyre. Këto ishin për shumë, edhe kemi dhe shumë përkrahje, edhe nga shokë që s'kanë mundur të vinë, që nga komandant Nuja, do të lexoj mesazhin që të kanë dërguar, por edhe shokë të tjerë që nga kanë dërguar mesazhe që bejët mund, nga bënë edhe në qikë edhe më të lumëtur edhe më të dashur me njëri tjetrin. Për cila pëse edhe më vonë edhe Mihili do të lexoj, do të kalem, kjo ishte thjesht për të kaluar një drekt të këndshme me njëri tjetrin, por mos harroj vetëm një gjë që më kanë pyetur disa, që more po pse keni këtë mbledhje, keni në i përvjetora, keni në i rast, i kam thënë, ose u kam dhënë përgjigje, nuk kemi asnjë përvjetor, nuk kemi asnjë gjë të veçantë, e veçantë është thjesht dashuria dhe nevoja për të takuar një herë me njëri tjetrin. Edhe këtë do dëshironim që ta mbajmë në vazhdimësi edhe në të ardhmen. Juroj shëndet gjithëve. Po e them Milli, jo zoti Mill, sepse është i gjithëhershëm, i kudo ndoshëm dhe që na organizon mirë. Tani para se të jap fjalën, do të ju them diçka. Komandant Noel Jaku, me shumë dëshirë donte të vinte, por në pamundësi nga ana shëndetësore, ka dërguar një përshëndetje për të gjithë shokët. Përshëndetjen do të lexoj zoti Mill. Katërnik të bazës ushtarako të shëngjinit mlidhen për të përkujtuar për vjetorin e njësisit të tyre. Nuk ka se ku të shkoj më bukur. Nisëm që është mirë të vijohet nga gjitha armët e flosë luftarako detare, ma ndjetë të bëhet normë. Këto veprimtarishe bëjnë si lidhje shpirtrore me kohen dhe anjet të cilave u dha mërinin pjesën më të bukur tjetës tonë. Ata shërbejnë edhe për të takuar e shmallur me njëri tjetrin e për të bërë homazhe shokve që nuk janë më, por edhe për të kujtuar dhe thurë lavde shkelqimit të flotës tonë luftarako detare. Katrat cilërus të shëngjinit janë themeli i bazës luftarake detare me të njëti nëmër. Mandje nuk e të proj, po të cilësoj si lavdia e saj. Skuadrilja dhe më vojnë në regjimenti katrat cilërus do të majnë mend për cilësin e përgatitjes e të gatishmërisë luftarake, për ujtjen dhe mirëmajtjen e teknikës e të armatimit, për marrëdhënje të shëndosha shoqërore e luftarake në përmjet e ekipazheve. Nuk mund të largohen let nga kujtesa e qëndrimin det shumë i tazuar mi 24 orë, kur edhe anijet 4.000 tonë që, 20.000 tonë që më falni, përpiqeshin të strehoshin në rujtet kufirit detar 4 cilërus në bordin e cilit në odhe i komandit regjimentit kujtim Caka. Dalja urgjente e qiftit 4 cilërus në ndritimin e komandit regjimentit e Lekodede për të marrë në bord peshkatarin, jetat cilit varej në fjetë perit. Ndjekja për të zgjesuar anijen patrulluese Jugoslave që provokoi rënda anijen tonë peshkimit. Nga skuadrilja e 4-ve cilërus në ndrejtimin e shefit shtabit të bazës ushtarako detare Krista Qito. Zhvillimi për herë të parë në historinë e flotës i qites me silur me qiftin e 4-ve cilërus kundër anijeve të desantit detar që manovrojnë në ndrejtimin e komandit skuadriles Arben Shalari. Veprimtarinë e kësaj natyre të cilës nuk kanë munguar asnjëherë në bazën ushtarako detare Qengjinit, e në regjimentin e sajt 4-ve cilërus, i vunë ato në përmjet njësive të përparuat të flosë dhe umbuluan me dashëri e mirënjohje nga populli i Shëngjinit e më gjërë. Regjimenti 4-ve cilërus i Shëngjinit kanë zerë kuadro që kanë lënë gjurmë në njësi të repartit e flotës luftarako detare më gjërë. Lutfi Gjika, Robert Bali, Met Karashabani, Avni Ponani, Krista Qito, Leonida Dhima, Aliko Dede, Kujtim Cakaj, Bardhyl Sheu, Flamur Ganaj, Sadullaj Lezi, Skener Dule, Bilal Koqi, Lesh Kiku, Agim Malej, Milaj Strebiska, Arben Shalari, Hasan Anuzi, Shefqet Gjeqi, Aleksandr Ruka, janë tisa për i tyre. E pa diskutim të tjerës që siguruan nga dishmërin teknike të anive e të armatimit, Shtjefen Shtjefni, Dhioni Sandoni, Skender Preshani, Lefter Burhani, Slobodan Velo, Qani Ibrahimi, Hysni Bajrami, Martin Paloka, Gjevdet Hyseni, Luigi Marashi, janë tisa për i tyre. Gëzuar festën të dashur shok, e shnet e jetë gjatë, ndere e lavdi katërnikëve të Shëngjinit, ju faleminderit për ftesën, Nua Jaku. Kur do në njëri përshëndes, thot në i gjë, në i kujtima, në i nënderon, zotit Zamir.
marr guximin të t'ju përshëndes të gjithëve si ish efektiv të një nga flotave më të rëndësishme të historisë detare iliro-shqiptare. Flotat e detarisë shqiptare janë 2000 ca vjeçare. Dhe një nga flotat e pajisura nga më modernet e kohës ka qenë edhe flota luftarake detare 1945, 15 gusht 1992. Kjo flot i trashëgoi forcave detare që sot janë pjesëtare të NATO-s, që kryejnë detyra të rëndësishme për demokracinë dhe për parimin dhe paqen. Efektivin e saj i trashëgoi anijet, nëndecet, katrat silirus, shkollat e detarisë, komandantët e shumë, sepse kështu është historia detare e Shqipërisë. Ajo zhvillohet nga viti në vit, nga shekull në shekull, me emra të shquar dhe me komandant të shquar dhe oficer detar të shquar, ndër të cilët është edhe flotilja e Shëngjinit. Unë mbaj mend mjaft gjëra, duke qenë në familjen e komandantit tuaj, një nga komandantët vetuaj, sepse në atë kohë, si thua, telefoni ishte kryesori dhe shtëpia jonë në Vlorë ishte si zyra operative ku i dëgjonim të gjitha muhabetet e babait komandantit tuaj me problemet që kishte flota në atë kohë. Asnjëherë nuk merrnim pjesë në to, po të gjitha regjistrohen në memorien e familjes, në memorien e bisedave me miqtë e tia, në memorien e kohës që kalojmë dhe që kemi kaluar. Në kuadër të kësaj memorie, e gjeta si detyrë timen, pa qenë oficeri flotës, vetëm i rritur në klimën e flotës luftarake detare, duke ndjekur të gjithë zhvillimet e saj, që nga ardhja e katrave të parë me fletë në Durrës, kur inxhinieri flotës i asaj kohë ishte Piro Tushi, një nga kryeinxhinierët e flotës luftarake detare me mjaft kryeinxhinierë të tjerë që montonin katrat e parë me fletë. Këto ishin për sa i përket njohjes time pak sa për flotën luftarake detare. Unë nuk njoh detaje, historira, aksione, detyra, të cilat ju i keni realizuar në mënyrë të përsosur gjatë luftës së ftohtë. Flota luftarake detare në kohën e luftës së ftohtë ishte në kufirin midis dy fuqive që ndeshëshin. Dhe kjo nuk dha shkak asnjëherë të bëhesh sebeb i ndezjes këtij kufiri, i ndezjes së kësaj flote. Dhe është pikërisht profesionalizmi juaj, është pikërisht detyrat që ju kryenit me përsosmëri, që ta kalonim këtë luftë të ftohtë në mënyrë paqësore dhe pa cënuar interesat e Shqipërisë ku ne jetojmë. Shtetet të tjera nga lufta e ftohtë dolën të shkatërruara, siç ishte Jugosllavia, po edhe Bashkimi Sovjetik. Shqipëria nuk u cënua nga lufta e ftohtë. Dhe kjo është dhe merita e juaj që shërbyet në këtë kufi mjaft delikat ku qarkullonin të dyja flotat më të fuqishme të botës, të cilat i binin Adriatikut lart e poshtë, dhe katrat tuaja, anijet tuaja, me komandant dhe të Dragaminës Madhe, me të gjitha anijet vishin nga dishmëri në mënyrë të përsosur, parën në provokacione, parën në ndezje në kësaj lukte. Kjo është një merit e flotës luftarake detare, kjo është një merit e komandantëve të saj, të gjithë komandantëve të saj, kjo është një merit e profesionalizmit që ju keni pasur. Të gjitha këto, mbas disa kohësh, unë mundova t'i hedhë në librin tim,
kushtuar flotës luftarake detare. Dhe këtë libër, fatkeqësisht, nuk më ndodhi, si që ndodhë zakonisht, që porosit 500 dhe merë 180 copë. Dhe unë mora në 100 vjetorin e lindjes të timatit, cilën e kisha kushtuar librit bashkë me gjithë komandantët e flotës, mora gjithse 180 libra, se të tjere ishin gjitha skarso. Unë banoj në Paris, distancat gjitha këto, dhe gjithë librat unë i dhurova në ceremoninë që u bë në komandën e forcave detare. Sot, kam sill këto që më kishin vedur në shtëpi dhe do ju kërkoj falje që s'mundet t'ja u jap të gjithëve, po së shpejti, unë do t'a ribotoj dhe ndoshta në takimet e arshme, do t'a kohemi përsëri. Unë në shtëpi kisha vetëm këto libra. Ja dhuroj Sadullah Elezit, ish komandantit të brigadës të dragaminës së madhe bazë, një nga komandantët me jetëgjatësi të madhe në dragaminën e madhe, që ishte edhe si shtabi i luftarak i flotës. Mirë është një nga mirët më të shkëlqyera për marrëdhëniet me disë njerëzve, për marrëdhëniet. Këtë librin tjetër ja kushtoj dhe ja duroj Kujtim Cakës, një nga komandantët e shquar të katrave silurus. Ndërsa, librin e katërt, ja duroj poetit të detit, Bill Martin, që me shpirt ka shkruar libra të mrekullueshëm që i kushtohen punës tuaj, jetës tuaj, dhe jetës së kësaj flote që jetoj 28 vjetë në mënyrë të përsosë. Edhe njerë ju kërkoj falje, që nuk kam pasur mundësi të silja libra tjerë se s'ka. Ne kërshori, shikonim këta të moshuarit, na duke shenë shumë ndryshe nga neve, se Gjon Jaku, ishte ky Ilia drejtori, e tjere tjere. Tani ne jemi të ngjashëm me ata, në pamje. Dhe mbile ajtë të ngjashëm jemi, sa edhe nuk njohim njëri tjetërin. Në zërin se kemi ndryshuar, po pamje ka ndryshuar shumë. Dhe kur themi për shumë, ja, Aleksandra Ruha që s'ka ndryshuar Aleksandri. Sandri a i Sandri. Edhe në Facebook a i Sandri është. Thua, sa mirë që e takova, sa mirë që u bëmë bashkë, sa mirë që Ylli Pashalari është dyfishuar në peshë. Na merë shumë mali për njëri tjetërit, e duham me shpirë njëri tjetërit. Se për këshu e kemi dashëm, u shpunon se duham tani, po këshu e kemi dashëm u gjithë jetën njëri tjetërit. Kemi qenë shumë të rep në zbatimin një për një e deri në një të detyrave tona. Nuk diskutuar është alarm lutara kush do vej i pari. E kritikonim njëri tjetërin, jo bërë këtë, jo zbërë atë, po ishim vlezër, ishim shumë të dashur me njëri tjetërin, shumë të dashur. Dhe në vjen keq, në vjen shumë keq, që nuk vazhdoj kjo, nuk pati ka që jetë të vjetëgjatësi, kjo nostalgia jonë, këto mardhëmje tonë, këto mirësjelje tonë, këto dashurit i kemë patur për njëri tjetëri. Unë nuk di kë nga juve kam mikë dhe dua më shumë. Bert Balin, me Bertin kam qenë, kemë punuar bashkë në skuadrin e partë, në skuadrin e partë katarve silurus që u kryua me katar kineze në Durrës. Dhe skuadrin e erdi këtu sepse i nderuari Miqo Pura tha që skuadrille partë që e kërinë caktuar për shenjim, së duhet dhe një shenjim, duhet dhe skuadrille dytë, sepse kjo ka vingjurën këtu edhe i prishet puna, dhe erdhëm neve këshu, me Bertin. Nuk e ditë ani, këtë doni nga juve që nuk ruaj respektin më të madhë për juve, si shokë, si vëllazë, për mirësjelje. A e dini që nuk mbaj mëndë, asë gjithë keqe, asë një laftë keqe, nga mardhëmi që kemi patur bashkë me njëri tjetërin.
Shumë herë kemi ngritë zërin, kemi urë zërin, kemi vajtë në bishtë në kontrol dhe tyre, planifikime, gjithë të gjithë atë shok, shok. Në kuptimin e mirëfil të fjales shok. Shku që unë do falenderoj me shumë për zëmërsi, me shumë për zëmërsi, organizatorët e këtij takimi, më krijuan një satisfaksion, një dashuri të jashtëzakonshme. Ju falenderit, kush ishte i pari, apo i dyti, apo i tretë që e bëri këtë, unë do falenderoja në veçanti me që jam nga Vlora e Sathin, Mustafa Rajnë, sepse ai më mori, më lajmëroi, më solli, erdhi takova. Kur pash në Facebook kujtim cakën, u gjalla dhe njerë ishte në Itali, komunikua me njëri tjetërin. Pra nëj, mos të zjadhe mirë në falë që u mërzita, po ju dua shumë, ju kam në kujtesë për gjithë jetën, faleminderit shumë, faleminderit për jetën. Komandanti i regjimentit kujtim cakën ka ardhë një ditë për para për të organizu së më mirë këte takim. Dhe kemi shku e kemi pa, kemi nejtë e katrat. Me thëmë drejten, komandë kujtimi që kishte mbi 25 vjetë parë në Shëngjin, dhe ka nejtë 18 vjetë në Shëngjin, që nga komandë 4 e deri komandë regjimenti, nërë më jetë gjatët në Shëngjin në drejtimin e regjimentit, u trishtu kur i gjeti 4 në të gjendje. Edhe më bani u trishtu aje, u trishtova dhe unë, më unë i shof pak më shpesh. Edhe me lini ideja të them 2-3 fjalë me këtë rast. Nuk i harrojnë komandantët anijet. O komandant kujtim caka, sot se që zure ngusht, pra në anijeve si vare, u bore sa një grusht. Si kur shkove në Vareza, anijet për t'i takuar, për qiri i shpirtin neze, zemër dhe thyrë duke i përqafuar. Në bark të tyre u rrite nga dalgët për kunur, si ndjepin e nënës me një nanana, në kurset e liris të ndrovi i palkunur dhe kur të dojgjë dili atë ndriti hana. Sa shumë bashkë lëndruat, mi detë dalgëzuar ditë natë, katëri si tigër deti mi dalgë shaluar, ti mbi katër shaluar o komandant. Të shikoj, ti shikoj anijet, anijet të shikonin ty, atyre u rridhni në reke ndryshku, ty dalgë lotin e përsy. Kur të pan anijet ty sot, si kur unë gjallën e morin jetë, mere komandant atë timon, të dalim dhe njëherë në detë. E komandant anijet tuja, pasken qenë me shumë fatë, edhe pse vdicin në to, ti do jetosh gjatë, të lanë ty gjallë që ti takosh prapë. Të gjithë nuk ka, por të save të të vjamë. Kujtim cakë, edhe në fundan të kjojë, të dhikë ka, të rëzojë. Nuk e kemi shenua e ma se nuk e tinim se kur shpite, kur shpite. Ati më sëndu jetë. Kje e po shkane. Shqe e jetë. Kontroller t'i ka ma. Shqe e jetë. Shqoqatës. Astrit t'i e ka ma? Astrit t'i e ma shumë. Pa. Doktore Kroni, që kja ta të nërë, suja për të nërë, e sëndri. Yes, I'm going to go.
Komandant Të nderuar oficer, nën oficer dhe detar, dhe kemi benin këtu. Ai njeri ka në ruajtjen e dokumentave, që ka në shtëpi, i ruan dokumentat, ruan të gjitha. Kartën e radistit, ruan librezën e detarit, të gjitha i ka ruajtur. Unë e mora kurajon që të dalë këtu para jush, edhe unë kam punuar 25 vjetë në flotë, kam punuar në kantierin e riparimit anijeve të flotës, po unë kam punuar për riparimin e rëndesëve. Deshe të them që flota luftarake dretare nuk është më, sepse këshu ndodhi, mbaroj lufta e ftohtë, mbaroj misioni i saj. Pas sa kosh nuk do t'jenë më, e veteranë e saj, nuk do t'jemi më dhe ne. Pa jo që do t'mbeti. Është lavdia e flotës luftarake dretare. Sepse njerëzi që punuan në flotën luftarake dretare plotësuan detyrën e tyre ndaj adeut në bazë betimit të ushtarak që ata kishin bërë. Lavdia e flotës luftarake do të mbeti, por ne nuk do të jemi më. E kjo është trashëgimia më e mirë që ne ju lëmë të tjerëve. Sepse u rritëm, u arsimuam, u formua në flotë me një parim shumë të thjeshtë, të duam njëri tjetrin, sepse kushtet e vështira, si ato të luftës ftohtë, kalohen me një armë shumë kryesore. Dashuria për njëri tjetrin. E kjo është ajo që unë kam gjetur në flotë, që i vogël, pastaj detar, pastaj inxhinier, student, etjera, etjera. E vetëm ajo që unë kam djerë në flotë, është ajo që tha komandant Lutfiu. Dashuria për njëri tjetëri. Unë u lindë aftot në flotë, u arsimova në flotë, u formova në flotë, punova për flotën, dhe tani jam edhe unë pensionist i gjithë tjerët, edhe knaqemi ku shojmë se ajo punë që ne kemi bërë lihet tek të tjerët. E falenderoj vllain tim për librin që ka bërë, por dhe të gjithë ata të tjerë që shkruajnë për flotën, sepse dëshmojnë atë punë, atë detyrë që i kanë kryer në mbrojtje të interesave të atëve. Kjo është shumë e rëndësishme. Është kjo ajo që do të mbetet. Janë libra tuaja që shkruani për këtë gjë. Janë libra tuaja. Është shumë e rëndësishme. Një bazë si kjo e Shëngjinit, unë kam shkuar dhe kam parë baza të spanjollëve, të francezëve, të italianëve, edhe të amerikanëve, mbas luftës ftohtë që janë braktisur, janë shkatëruar, më keq se sa kjo këtu që ne sot pam. Edhe kur dëgjoja poezinë e Mhillit, thoja ashtu është, na vjen keq, por jeta është kështu. Ndyrojnë kushtet, ndyrojnë detyrat, ne tashti i urojmë
kolegëve tanë që janë forca zyrtare, për ta kryer detyrën e tyre, duke dashur njëri tjetrin, e gjithmonë ashtu. Shërbim dhe atë të, faleminderit. Unë falenderoj ideatorin, organizatorët edhe tërë zbatusit e këti takimi. Sigur në rinovuan, do thotë në njëri, po më mbajem mend, së më mbajem mend, i kërkojmë të falur. Tjetër, kemi kaluar bashkë periudhat qeta edhe me tallaze. Dhe dikujt, edhe do e kemi shkelur kallo. Me këtë rast, unë ju kërkoj falur. Ma bëni Allah. Ju uroj gjithat mirat. Juve, familjes tuaj, mive, një për e mbesa. Miru ta kopsh. Për gjithë shka e flas pa pushim,
quen që dhe zosht në pëmë madit.